discutăm. Am bazat pe 3 pikat e para, pastaj kalojmë te shifrat se na mbytsim rom me shifra edhe nuk kupton gjë qytetari. Të lutem. Shikoj, e para reformat i bëjmë një herë për qytetarët shqiptar dhe nuk ka asnjë direktivë, asnjë rregullore të Bashkimit Evropian që sanksionon këto çështjet. Jo, po jo, të çështjet e bashkimit të Tash do përgatitemi për Bashkimin Evropian. Nuk thash që na kërkon Bashkimi Evropian. Ne do përgatitemi sot pas 10 vitesh reforme, pas 30 vitesh. Ky diskurs i këtyre të thënave do bëjmë këto nuk shërben për ndonjë gjë fare. Ne këtu i kemi pas bashkitë, procesi i integrimit evropian në Shqipëri ka filluar që në 95-96 moment dhe shumë 98-ën. Është moment tjetër. Sigurisht, është një moment tjetër, edhe unë e pranoj, por nuk duhet ta lidhim reformën territoriale me asgjë të Bashkimit Evropian, sepse do t'jap vetëm një shembull. Nuk fola për reformën territoriale. Po, strukturën e bashkive. Kemi për shembull Austria, ka 2093 bashkime, një popullsi mesatare 4343, fondet bashkimit evropian ka sa të duash dhe bashki shumë të fuqishme. Kemi Kroacin, me 550, njësi qeverisjes vendore me një popullsi sa ne, dhe pavarësisht se tash janë në BE, po dhe kur ishin më përpara ishin më të qëndrueshme si tek Shqipëria. Rrim ke zhvillimi ekonomik. Kjo reform territoriale në fakt, në këto 10 vite hallën më dobët që ka pas, ndër të tjera ka dështimin spektakolar në zhvillimin ekonomik të 61 bashkive të Shqipërisë, përjashtoj Tiranën. Në çdo statistikun e heq Tiranën, sepse duhet ta krahasoj me Shkupin, Prishtinën, Ljubljanën, me çdo bashki e madhe. Me që është bashki e madhe. Edhe në statistika më vonë do shikojmë ne që po të heqësh Tiranën, të gjitha janë të mbytura. Kan pasi gjë të mirë në fakt kur kanë bërë strategjinë, qeveria ka shpjeguar që një nga katër hallka është zhvillimi ekonomik. Pas 10 vitesh në fakt, ose pas 8 vitesh nga reforma të diskutosh, sot që ne i kemi bashkit, ashtu si me drejt, thot mas diko, jenë bashki konsumatore, bashki komunale, tjenë komunale të regullojnë lampa, drita, ujë, nuk është fort keq, me thonë drejtën, po se bëjnë asë këtë, pajtë, po se bëjnë shumë mirë, po pajtë, këtë drejtë janë plotësisht me ty vizioni për qenë ekonomi lokale prodhuese ju ka munguar, por a është justifikim që pas 10 vitesh ne sot të tregojmë që kemi taku në Shkodër me kryeministrin, kemi diskutu këto gjëra, asnjë vlerë nuk kanë për mua. Duhet ishte rregulluar në sistem dhe në strukturë të plotë çështja e qeverisjes vendore që e ka origjinën aty ku ka qenë. Pastaj shkojmë tek çështja e tjetër, demografia. Shiko, demografinë, zoti Maziku, duhet ta shikojmë, është element merë në konsiderat në fakt për reformat të tila, për ama duhet bërë analiza kush na shkaktoi këtë demografi 10 vjet pas kësaj reforme, ku fshatrat, njësi administrativi ish komuna... Bashki, ke qytete që janë këthyrë në fshatra sot. Kështu që po të them, ja pra se kjo i shërben Maznikut në fakt që janë këtu në fshatra dhe ajtë të bëjmë një qasje tjetër. Por është dilemë në fakt, është dilemë, le ta shikojmë se si do të shkoj. Pra unë jam kritik se 10 vite nuk u arrit çfarë u premtua me ekonominë e shkallës dhe nuk rrlogoritet ekonomia shkallës me rritjen e shpenzimeve. Çështja llogoritet me elementë të tjera, u kursyen zoti Mazdiku ato 80 deri 100 milion euro dhe ku shkuan, edhe ku shkuan. Nuk